Prokuroria Elbasanit mbylli hetimet për vrasjen e Florian Lamçes dhe e ka çuar dosjen në gjykat. Për gjykim është dërguar edhe Sokol Sanxhaktari, dhëndri i ish-kryebashkiakut Qazim Sejdini. Adriano Hajdari është dërguar gjithashtu për gjykim. Vrasja ndodhi korrikun e vitit të kaluar në ambientet e një lokali në qendër të Elbasanit. Sanxhaktari, Lamçe, Hajdari dhe tre persona të tjerë kishin konsumuar pije alkolike dhe më pas ishin konfliktuar me njëri tjetrin. Përplasja vazhdoi me përdorimin e sendeve të forta dhe si pasoi shtetasi Florian Lamçe humbi jetën. Dhëndri ish kryetarit të bashkisë Elbasanit Qazim Sejdini dëshmoi për policinë se me viktimën kishin pasur lidhje miqësie dhe se ishte i shokuar për ngjarjen pasi nuk mbante mend asgjë. Sanxhaktari është një personazh i njohur për drejtsinë pasi ka konsumuar vepra penale edhe më herët.